Arrestohen në flagrancë tre shtetas për vjedhje dhe mashtrim, në vijim të punës për parandalimin dhe zbardhjen e vjedhjeve, identifikimin dhe vënjen para përgjegjësisë ligjore të autorëve, specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Korçë bën arrestimin në flagrancë të shtetasit RS, 32 vjeç, banues në Ersek. Ky shtetas në lagjën numër 5, Korçë, dyshohet se i ka vjedhur një sasi parash shtetasit TM, 53 vjeç, banues në Korçë. Gjithashtu, nga hetimet e kryera, ka rezultuar se nëpërmjet mashtrimit, 32 vjeçari ju ka marrë sasi të ndryshme lekësh shtetasëve MO dhe AN. Po nga këto struktura u arrestua në flagrant shtetasit RD, 30 vjeç, dhe DA, 26 vjeç, banues të Korçë. Këta shtetas, mbrëmjen e djeshme në qytetin e Korçës, në lagjën numër 5, kanë vjedhur orendi të ndryshme shtëpiake në banesën e shtetasit KD, ndërsa në lagjën numër 16, kanë vjedhur një biciklet dhe një motor në garajin e shtetasit JJ. Materialet në ngarkim të tyre ju kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Korçë për veprime të mëteshme.